Kush punon? E ke fjalën do Ma ke edhe punëtor punëson. Po, kam edhe punëtor. Sa punëtor Ne kemi për momentin një 4 që janë që merren në shtallën, plus vllaznia. Edhe të shkoni me rritë, edhe me dele, edhe me lop. Lop saj pat. Sigurisht, sepse do të unë kam të ndërlidhur, domosdoshmë sepse unë kam edhe restoranin në Prevall. Fatikisht aty i kam gjitha, edhe bilmetin ton, edhe mishin, edhe çdo gjë, tonë e kemi në restoran. Prandaj në këtë punë unë jam shumë interesuar vetëm me zëru sepse Vetëm me zëru edhe me edhe agroturizëm, sepse mi turizëm. Sa lop qumshtore? Janë për momentin një 50. Çka bën me qumshtin? Qumshtin kryesisht e vaj djathtë, për nevojat e mia, domethënë do të Për Prevallën. Po për Prevallën, kos, gjiz, këto do të janë prodhime bilmeti kryesisht. Dhe puna e vlen. Po sigurisht. Për momentin do të mundet edhe në Kosovë të fitohet leku. E sidomos tash, domethënë kur edhe qumshti ka lëviz, domethënë është me çmime pak më vëlletshme, unë mendoj domethënë që për një familje që don me punue, ja vlen në umorën edhe me bregtori, edhe me buc. Edhe tash është dita parë, e vizitës që vizitum deri tash 3 ferma. Apo vren diçka që mundet me të hynë përdorim atje kur të kthesh në Kosovë? Sigurisht. Ushqimi, në rënd parë ushqimi. Domethënë neve kemi pak mungesë informacioni domethënë për trajtimin e lopëve me ushqim efikas. Kjo mund të kalon shumë mbres. Prandaj domethënë jam shumë i përgatitur që kur të kthehem në Kosovë domethënë do të konsultohem edhe me veterinar do të lëmis, caktuar, edhe besoj që diçka do të bëjmë në këtë drejtim. Po e ndërlidhi këtë bisedë me një përvojë edhe të ekipit bujkut në Holland, e pyeta një farmer, tha cila racë është më e mirë, a di çka më tha, ai thanë me atras, pyetës tha, cilës lopi qet me ushqy mirë, ajo është. Sa ti qitish lops, ajo qet edhe qumsht. A pajtohesh me këtë? Gjithsesi, unë po e them edhe një llaf që baba jam shpesh herë thot bab, kur t'ja shet lopën dikuj do të thuj po ta shes lopën, po jo grazhdin. Prandaj domethënë po su trajtu mirë, domethënë do cila do kafsh. Domethënë po su trajtu mirë me ushqim, do Po dhe shëndetësisht, edhe me pasojtia. Gjithçka.